Rreth 4 milion turist viziton Shqipërinë çdo vit. Berati dhe Apollonia janë dy nga destinacionet më të vizituara. Pjesa më e madhe e turistëve përdorin internetin dhe aplikacionet online për të planifikuar pushtimet. A mund ta gjeni ata biznesin tuaj online? Mik Albania është platforma e dedikuar për promovimin e turizmit lokal. Bëhuni edhe ju pjesë e saj. Regjistroni në mikalbania.com vetëm me një klik. Shkarkoni aplikacionin për Android dhe iOS.